Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku me Pajgjurm këtë mesditë këtu në Report TV, ku ditën e sotme do sjellim një histori që vjen nga Tepelena. Do të flasim për një të ri të dashumisht i cili sapo doli nga burgu, u zhduk në rrethana misterioze dhe bëhet fjalë për Ergest Rapaj, që regjia më njëherë do më ndihmoj me pasaportën televizive që ne kemi përgatitur. Ergest Rapaj dashumisht është 31 vjeç, vendlindja fshati Zhulaj Tepelen. Doli nga burgu dhjetorin e vitit 2015 dhe në datën 23 janar të vitit 2016 ai largohet duke mos lënë asnjë adres, asnjë gjurmë dhe familjarët nuk dinë se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Me mua në studio kam mbritur nga Tepelena babai i tij që do më rrëfej gjithë historinë dhe do kërkoj ndihmë për gjetjen e të birit, ai është zoti Astrit Rapaj. Përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje së gjitha. Zotë Astrit, me zitën e sotme, do të flasim gjatë për historinë e djalit tuaj, për të prezantuar, për na treguar detaje, dyshimet që keni me shpresën që mund të marrin ndonjë lajm, ndonjë informacion, pasi ka kaluar shumë vite nga dita e fundit që ti e pe në shtëpi. Kaloi mbi 70. Dhe nuk jam pak. Por më lejo të prezantoj edhe rastin e dytë që ne do të sjellim mes ditën e sotme dashumisht, do të flasim për një 40 vjeçar nga Pogradeci, ai quhet Blertan Biba dashumisht, i cili ka probleme me shëndetin e tij. Ai do të jetë me mua i ftuar në studio, ka bërë një sakrificë të madhe. Mezi hecën, mezi lëviz, mezi ngrihet, por ka mbritur nga Pogradeci këtu në ambientet e Report TV dhe në pjesën e dytë do të jetë me mua për të rrëfyer historinë e dhimbshme të tij. Por do ta nis me Ergest Rapaj dhe fillimisht regjia do na ndihmoj me kronikën që ne kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio për të dëgjuar edhe intervistën që do zhvilloj me babain e tij. Dhjetor 2015. Ergest Rapaj fiton më në fund lirin pas 4 viteve izolim në qeli dhe lumturia në familjen e tij në Tepelen ishte e madhe. I lirë dhe i riedukuar për gabimet e moshës. Askush nuk do ta kishte menduar se një muaj më pas i riu do të shtukej në rrethana misterioze. Ishte kjo zile telefoni që e nxori nxitim thi nga shtëpia dhe prej atij momenti nëna me babai nuk e panë më. Ergest Rapaj kishte dalë në oborin e shtëpisë ku po konsumonte i vetëm kafen e mëngjesit, ndërsa nëna e tij kujtime ndodhej brenda në banesë. Ajo e kujton fare mirë atë ditë teksa ishte duke gatuar, dëgjonte shpesh zile dhe të birin që fliste në telefon. Ende nuk ishte çmallur dhe nëna nuk donte ta mërziste për telefonatat anonime, pasi 31 vjeçari mbante plot të fshehta në jetën e tij. Familjarët bën denoncim në polici pasi dyshonin se largimi mund të kishte lidhje me qëndrimin 4 vite në burg. Frika e babait ishte e madhe, pasi i biri më parë ishte marrë me shpërndarje të lëndëve narkotike dhe shpesh ishte edhe përdorues i tyre. Para arrestimit, Ergest Rapaj kërkoi nga policia dhe strehëzën e kishte gjetur në Greqi, derisa uniformat blu ra në gjurmët e tij. Astriti babai mësoi se nga burgu ai kishte dalë vetëm, por gjatë izolimit kishte tentuar të arratisej. Ky nuk do të ishte informacioni i fundit që familjarët do dëgjonin, pasi 2 vite pas largimit, një afër me ka takuar të riun në qytetin e Fierit, ku ishte në shoqërinë e 2 djemve dhe një vajze të posë njëjtës mosh. Sot kanë kaluar plot 7 vite dhe Astriti me kujtimen, as nuk e kanë parë dhe as nuk i kanë dëgjuar zërin djalit të tyre. Kjo është historia e Ergest Rapaj dashumisht, 31 vjeçari i cili sapo la qelin e burgut, ende familjarët nuk ishin çmallur me të në banesë, ai del nga shtëpia dhe nuk dihet kush personi telefonoi pikërisht mëngjesin e 23 janarit të vitit 2016. U largua dhe nuk është kthyer më në familje dhe babai, nëna, gjitha afrit ende nuk kanë informacion apo një adresë ku mund të ketë përfunduar i biri i tyre. Zoti Astrit, po e dëgjonim të dy së bashku materialin që kishte përgatitur kolegu Freart Rista. Do të pyes për historinë e djalit se pak është mister. A i doli nga burgu dhe me njërë zhduket. U dënua 3 vite, 8 muaj. Përfitoj amnistin. E ati viti? Gjatë kohës kryes dënimit, u shpall amnistia dhe fitoj amnistin. Dhe sa kreu dënimi djali? Duke folu me avokatin, më thamë, mua është i dalë. Po, duhet një njëri për të burgu që ta shëgjëroj. Ta presi.
kur lirohet në datë 22 janar të 16-s. Unë isha në Greqi. Po. Dërgoj gruan bashkë me tezën e djalit. E burgu për Thamar. Doli nga si burgu. Si ishte gjendja e djalit kur doli nga burgu? Po unë se pash, të them unë domun. Sa të bashortja. Unë flisja në telefon me të, më dukesh normal. Në bisedë. Sa kreu dënim? Po kreu 2 vjetë pak muaj. Pak muaj, thonë se i zishi 1.5 ato. E qartë, llogaritje që bësh. Llogaritje dhe përfitoi. Po. Ndonjë atë natë në Tiranë, siç doli nga burgu. Burgu, nga Kruja, tek ai spitali. Se quan. Tek ai spitali si quhej? Spitali Burgut. Era në Kruj. Po, e qartë. Se çfarë kishte djali që quan spital? Po nuk e shikoja mirë djalin në Tepelen. Kapa drejtori, me doktori, me u kapa pak me drejtore Burgut, dhe me njëhetë ma transferuan. Nuk ma qojnë për mjekim djalin. A, të ndaj që të mjekojsh. Djali se nuk për shikoja mirë. Dhe shkoj të drejtori Burgut, për ja ma zvinde këtu. Pse erdi këtu. U kapa fjallose me të, shkoj me si drejtis të drejtori Burgjeve. Për 3 ditë ma transferuan, dhe nga shkojnë dire në Kruj. E kuptoj. Këto problemet që ke pasur gjatë kohës që e ka qenë në izolim, ka dashur njëherë ta ratifse djalin nga burgu? Por, në fillim, i hodh murit, kur ka qenë ajrosje, kupton? Kur ka qenë momentet që dini për ajrosje? Moment ajrosje. Po, se si e qyshe thek, mu unë e mora vesh nga një djal nga fshati që ishte dënuar dhe ishte atje, dhe kështë pa e njoftuat jatit. E kuptoj që Ergesti kështë dashur ta ratifse. Më thot drejtoj që unë thot nuk e preshet doa, po ta preshet doa dënojsh edhe një vite gjysmë. Më shumë. Po ja, shkuajta në karakteristik. Si që ado... E kuptoj. Do se që mbajnë për që të burgosur. Por djali doli, e mbaroi dënimin, e fitoi amnistin dhe doli në datën 22 dhe atë natë e priti më the nëna me tezën dhe fleti në Tiranë. Ishte tu në Tiranë. Po? Të nesme, i këmë për shpi, datë 23. Atë natë ku ka qëndruar që ka fletur tek njerëzit e të afërmit, çfarë kishte treguar, nëna kishte kuptuar diçka? Nuk tregonte gjë, kupton, nuk tregoi gjë, po foli greku. Greku që punoi, unë foli më të greqisht. Po. Dhe më tha mua nuk e shikoi mirë. Djali. Çfarë i kishte thënë pronarit grek djali? Iko, i kishte shikuar dherrat, i kishte shikuar mua, më mëson mua, shikoi dherrat. Këtë mua bëhet më thot vajze Bajanakut, që dinë greqisht. E kuptoj. Dhe kishte gjuar bisedën. Ditë e nesme, më thotë mua, në 23 i fjallë, në drekt, mori një kartë e 10 evroqe, e hodhin telefon tim, dhe foli greku me të, po i ku largua nga unë. Si që ishe ere më të minuta, 60 minuta, 20 jemi dhe orë. E qartë, impulse që mërshin. Kur më thuaj që unë flisja me djalin, dhe e kuptoj që nuk ishte mirë. Jo, unë fola mirë me të skuptova asgje. Të thanë njërës të tjerë. Fola me të shpiz, ishe dajua, ishe gjaj, ishe shpi. Po, normal. Natën e parë fletën në Tiranë sa po doli nga burgu, ditën tjetër, datën 23 janar, a i niset drejt fshatit. Shpi, familje. 23, në mëngjesë me në ora 10, 11, shkojnë shpi. Po? Ha dhe pi me ato dajot, po? Bëj mua bet, lafoset, dajot i kinë punë e tyre, po? E qartë. Ishte gjagjaj, vlajim, dhe i nda këtë vonë. O gjagji, unë jam lodhur. Do fle, se jam lodhur. E mi dhe unë po i gjithot. Shpiti kemi afrë. E qartë. Dalë më të gruve, shikojtë dhe në vërditarja e guzhinës, do të në guzhinë. Se ishe sopa ndezur dhe televizori. E kuptoj. E pa një nga vërditarja, tha, po pitë e cigare, po shikojtë televizor. Dalë për herë dytë, se shofë. Vete, tha, ti flasë, adi, kunati, do në vlajtim, brazerit, a i kështë e mbyllë derën, që komunikon me mua, portën. Po. Dhe shko në rrugë tjetër, vete i fletë, ku dola, tha, një telefon me muzikë për mbi shpite mija, dhe nxjerr rrugë për në fshatë e Mallakasës. Pra, a i e të gjoj? E të gjoj gruaja, ime. Po? Doli me gjithë vëllan tim, shiko ande, shiko këtej, ishte Hanza, ditë, në ata, që ra një medenacë. Po? Ishte Hanza dhe vanë, ditë, djel po thëjtë. E kuptoj që pamja ishte e qartë për të parë. Nuk e pëmë gjikundi. Në datën 24, marë vëllam telefon se të me i dozunat letën.
Si që ishe i regu, i dozojt leta ku dhe në burgu. Po. Më thot vlajore, thot, ne kemi problem, thot, ajna ka iku, thot, më rëmda, këtë, pa Andres, ka humor. E më lafozi, dole dhe një filan vënd, dhe një filan vënd. Më thot, Greko, më rrjo, rrjo, se do vi, thot, se e din dhe rrug nej për të unë. Nisën ka ka vjen gjest, në dakë dhe kisha tje. Ka ti, ti me ndove dhe dyshove se mund kësha marrë këtë rrug dhe të vinde në Greqit e të kjo? Më tha Greko, rrjo, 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 se pa është, vëllaj, në dakë këtë vjen këtu, thot. E prita dhe 25 në dakë, në Serdi, e edhe në Shqipëri. Vajta në Kruj, të Burgu, pyës me kë ka dalë. Po. Marrë dhe diagnozën nga doktoresha. Më tha muaj, shefi dhe gjimit ish. Por e qa po thotim, më tha mua. Mu tha me të kanë kaluja ashtë zakonisht mirë, tha. Së më mbushet më ndja, tha. Që është larguar nga shpia. Ska mund si më tha mua, qa thua ti, tha. Për fatë mirë, tha ka dalë vetëm. Ska dalë me shok, me i fjalë të moshës tia. Po. Asa e më në kërkova dhe më me policie, me gjitha. Shumë rëndësishme të ndalemi atë natë. Në basi një jave, dhe i për shpinë, ndaloj të një lokal, ku kësha punuar vetë. Edhe për pi kafe, vje një djallë nga një tavolin tjetër. Po ishte nga një fshatë, po ishte shok me ndelin tim. Dhe më thotë, dore, nuk e mbaj mëndë, thotë si ditë, po ka një javë, që ka pi kafe në orën 12:30 me autobuzet Delvinës. Qa ka pirë? Një fanda egzotik tha dhe kemi qenë balë. E bazosh vetëm nga fotoja apo? Jo, e njiftej. E njiftej djalin tuaj shumë mirë. E njiftej ishi shok. Dhe më tha, ka qenë ulur në këtë vend, në këtë karike. Shkuam ne, ishi ndërrua sistemi i kamerave, për të bërë verifikimin. Edhe nuk mësuam gjë me i fjalë pasaj. Por ndalemi pak tek nata që ai u kthye, sepse edhe me nënën dhe me njerëz të tjerë se ti ke qenë në Greqi atko, kanë qëndruar shumë pak me djalin, sa iku më pas. Po të nata i ka erdhi dreka në darkën 11 natë iku. Ai iku, këtë po them. Por gjatë kësaj kohe të shkurtër që ka pasur komunikim, kontakt me nënën, me dajët, tezën apo xhaxhain, vllain tuaj, ka shprehur diçka? Jo. Tregosh normal. Më tha, nuk ka mos ishtë normal. Nuk ka shfaqur në një... Ka pire kafe, raki... Ka bërë mua bet normal me ta? Po, në mua bet normal. Në momenti që a i ka dalë dhe ka ikur, me vete ka pasur para, ka pasur në një mjetë identifikimi? Para, do e nuk e di në diqka rreth 90.000 lekë i ka dhe në ama, që të shkone në pazar, e të blinë në gjinë e robë me gjë. Ja kishtë kërkuar vetë, apo... Jo, ja dha vetë. Të dalim, më dalim. Ka pasur vetëm 90.000 lekë të vjetra. Po, po. Dhe as gjë tjetër. Së dhe personale, ato telefonin e ka marrë me vete? Telefoni ka qenë pa numër. Pa numër, thjesht mbash vetëm muzikë. Ka pasur kështu, si thonë, kartë memorie, ka po. Karikuar edhe muzikën. Asgjë më shumë. Asgjë. Pra, jo se e ka marrë dikush telefon, ka dalë dhe, jo. Dhe është larguar. Shkua ta, mundi ke bërë mua betet që të burgu, ku t'i qënë. Shkas dhëtë. Mendojnë që diçka mund të planifikuar që në kohën që ka qenë izoluar? Po vetëm ku dhërosi dhe ikte. Dëshira për dikur shtetin grek dhe gjatë rrugës mund t'jë ndaluar nga policia? Nuk e donë dhe Greqinë, a i se kur jo dhe ika unë Greqinë, thash po unë po ikin Greqinë, o po Greqinë jo dhe më dhe mua. Se pëlqen dhe Greqinë. Nuk donë të më të shkonte në Greqinë? Jo, jo në Greqinë. Djali, për posë që undalua nga policia për shpërndarit e lëndve narkotike, vetë ka qënë përdoru si lëndve narkotike? Po si. Ka qënë? Sa del dhe djeli dhe sa i vinë dhe ore gjumit, ashash. Vetëm ashashin përdorë të. Sa po doli nga burgu direkt, nisi ashashin. Po të nevru, ku pa gjumë? Jo, qëfar i ka thënë gruaja? Po gruaja tha e, i herdi vërdal, kontrolloj, se mos gjendë në një dozë ashash gjakundi. Ju si baba, qëfar me ndoni? Do shta gjëndja e ti e rëndë psikologjike pas i laqë e linë? Nuk të jabë do të shpjegim. Por diagnoza që u tha mjekja e burgut, ju kujtojt me të shfar ishte diagnozikur? Por e së kujtojt, më duke se ku kam sjele ju, vetëm një fotokopje dhe në shpje kam atë që i ta ndëmën diagnozë, diagnozë e letë, si ishtë në një diagnozë ku shë dikë. Problemet psikologjike që do shta izolimi ka ndikuar në shëtetit ti mendor dhe... Po ndo shta. Kjo gjë është për të ardhukesh në fakt, ndërkohë që regjia vazhdimisht i kanë nxjerr fotot e Ergest Rapaj dashurmiq,
jemi duke prezentuar me zidhen e sot me historinë e 31 vjeçarit nga fshati Zhulaj i Tepelenës, i cili sapo laqë linë e burgut dhe u zhduk në rrethana misterioze, konkretisht në datën 23 janar, mbrëmjen e 23 janarit të vitit 2016 dhe drejtimi është i paditur. Informacioni që mbriti në shtëpi pas një jave ishte sa ishte parë edhe një herë vendin. Në zonën për Mallakastër, më the. Zonën e Mallakastës. Te lokali 24 orësh. Po, lokali 24 orësh është i hapur. Një shokutie që prodhon banakier. Një shokutie e ka parë, ka komunikuar me... Ka komunikuar. Çfarë i ka thënë Ergesti? Jam për Tiranë. Jam për Tiranë. Kaq. Po mos e di edhe ai. Kishte njerëz në Tiranë djalë juaj? Po Tirana ka dy tezë ti. Përveç tezeve, flas për shok dhe për njerëz që mund takonte, se po të kshartë tezet do i kishte takuar. Po nuk e di çfarë shokje mund të kesh në Burgos. Mos njëri shok. Un kam ngul dhe vazhdoj të pyes si ka qenë gjendja e tij shëndetësore, ti nuk e qen prezant. Jo, si është rëndësishme të dihet si ka qenë gjendja e tij mendore kur ka dalë nga banesa. Tashti largimi në orën 11 të natës nuk është normale. Ndoshta e dinte linjat që kalonte autobusi Delvini Sarandës. Në atë orë. Po. Ndoshta e dinte i kalonte linja. Dikush i ka thënë ke linjë autobusit. Dhe ka ikur autobusit për të ardhur në Tiranë, mendon ti? Po me atë autobus ka ikur. E keni verifikuar? Mbasi një jave, domethënë. Ka thënë djali me autobusin e Delvinës. Këtë gjë ja ka konfirmuar linja e autobusit. Jo, ma konfirmoi banakieri. Banakieri që ka di, domethënë linjat që ndalojnë dhe orarët. Është lokali 24 orësh deri në 24 orësh. Pra, ai ka treguar se ka hipur pikërisht në autobusin e Delvin Tiranë. Në autobusin e Delvinës për Tiranë. Pra djali gjurmë të fundi ka nga kryeqyteti. Për në Tiranë. Po në Tiranë, që do vinë në Tiranë. I ka thënë, jam për në Tiranë. Unë se pyeta më thejse se di edhe ç'a problemi. Përveç këtyre informacioneve, përgjatë gjithë këtyre viteve, sepse kanë kaluar shumë vite. Po. Kanë ardhur informacione të tjera në familjen tuaj. Mua në 7 orë se tash unë u diagnostikova dhe me leukemi. Po. Që në 2020 dhe isha kimioterapi. Tote në Tereza. Më vjen një telefonat. Isha në Surum atë momente. Me prefiks të huaj. Po. Vinde zëri ish këputur. Më pjetë gjujni filani. Po unë jam. Dhe pasaj nuk dëgjoja mirë nga që vinde me përplasje. Nuk ishte linjë të mirë. Pikrisht. Qa prefiks ishte? Dhe e mbyllë që ta marunë. Shkoj t'i hes ofert telefonit, po? Aty përba me portën të nën Tereza, nuk më hodhja, shkova të medreseja. E keni numri? E kam numri, dhe përfundimisht nuk më bën ofert, për ka marra vajza me numrin me telefonit saj. Dhe këj më doli prefiks Spanje, po? Dhe numër gabine. Numër kabine? Pra po, a ishtë numër gabine. Se e provuam dhe nuk vinde zilja. Personi që të foli nga zëri, arrit e do të daloje? Jo, se daloje, se vinde me shkëputje zëri. Kjo ka ndodhur shtatorin e vitit kaluar? Po, kam qenë në spitali, gja me vigon, me surum në moment. Dhe dola me vigon në bërë qytet dhe me të kapja dhe të flisja. Me njerë zemrat të ndihu që mund ishte djali? Nuk e dalloja dot mirë. Në muajin tetor, po? Isha po në spital. Shkoj në shtëpi, më thot gruaja, erdhi X-i dhe më tha që djalin e kish ndoshta e mirë dhe ndodhe në Belgjik. Në Belgjik. Ky person që erdhi pak rëndësi ka. Nga fshati im, është. E një mirë djalin. Ai e kishte parë, kishte takuar? Jo, ai s'e kishte takuar, kuptoj, ai. Po kush e kishte dhënë informacion? Atij e kishte thënë motra. E motra ti rrin fier. Po. Të motrës ti ja kishte një nga ato kunatat. Që e kishte parë. E saja. Por e sigish parë, as e kunaci ka thënë mbesa. Sikur fjalë pas fjalë. Fjalë pas fjalë, sikur e mbesa të më ishte takuar me të në Belgjik dhe janë llafos me njëri tjetrin dhe i ka thënë ku jeni në filan fshat. Ati jam edhe unë besë, të filani. Dhe si kur kam bërë mua bedëmë, i ka thënë këj që kam kërë familje, kam bërë letra. Si ka mundë si, dëmën, kur kartë dhe identiteti, dëmën, i ka mundë dyja, dëmën. Edhe atë gjikishe, dhe ati ka dërde burgu.
dhe pasaportën e kam në shtëpi. Se ishte në prekurori. Nuk e identifikimi djalit i këtij, e kupton? Nuk më bind, kupton? Nga e nxori pasaportën, si e nxori. Interesuar ndonjëherë se mund të ketë dalë një pasaport me emrin e tij? Kush? Përgjatë këtyre viteve. Kush të sqaron? Jo, a ke marrë informacion të shkon? Shefi krimeve më bëri dhe letrat për t'i kaluar në Interpol. Po, që të kërkohesh dhe nga Interpoli? Prekuroria si aprovoj. E shkare dytë që ma bën. Pas i kaloi 5 vjet. Nuk është palur në kërkim nga Interpoli, e qartë. Jo. Se nuk është ky vendim. Por, informacioni që na the pak më parë se mund kënë mbritur djali juaj në Belgjik, nuk është çudi edhe mund kënë mbritur. Forma se ka dalë në mënyrë legale, mënyra, në Shqipëri ndodh kjo gjë. Mënyra dashi se si ma shpjegoj mua, nuk më bind. Nuk e beson. Pas ka bërë dokumenta, pas ka kryer familje krijon, nuk është një problem madh. E qartë. Po pas ka bërë dokumenta. Si u bëgan këto dokumenta? Por nëse ai ka mbritur në Belgjik dhe ka kryuar familjen, çfarë e pengon të bëri në telefon babain dhe nënën? Ju s'keni pasur konflikte, si. Ai kur ka qenë në burg ti i ke qëndruar pranë. Jo, më i s'bë dha fare, kupton, po nuk e di, më çudit. Më çudit ky fakt. Dhe u kërkova, kur kërkova ta verifikoni, ajo e tretë me fjalë, tha, që është e vërtet, po nuk e di se kush ma tha. Nuk më dha rrugë, që unë të gjeja të thëmë në bëshomo. Të arjen pikrish në atë vënd ku... Ti merja në me telefon, dhe fisa në telefon me të, dhe bënë dy lafe të nëzirja me ragun. Nuk më ndë të. Ma mbyllu me i fjallë, dhe bënë... Shpet e shpet këtë mua betë. Se si që dhe sot nuk e beson si informacion, se jo, ndoshta mund të ketë mbritur pikrish në... Shiko, nuk e besoj. Po? Sepse që të bësh dokumenta në i shtetë, duhet zirë pasaport. A që kolla e nxjerr këtë pasaport? Pra dajtë pyeta, a i e interesuar, ka dalë në një pasaport me emrin e djalit? Po ku të interesoj, ja, më thuaj ti. Po duhet të interesuar, sepse ka ndodhur që të humbrit nuk kanë kontakte me familjen, rasti një vajze, e cila ka ardhur në Shqipëri, e ka nxjerr pasaportën, ka ikur prap në Itali, ka vazhduar jetën, nëna dhe babai s'kan ditur gjë. Ka qenë me pasaport, ka qenë me pasaport dhe ka nxjerr pasaport. Po, e ka rinxjerr. Po, ky pasaport në ka shtëpi? Po, mund ta ketë deklaruar të humbur. Dhe ka nxjerr pasaport të re. Prandaj po të pyes, mund të ndodhi dhe kështu, duhet pyetur. Jo, duhet pyetur nëse ka dalë ndonjë pasaport pas vitit janar 2016 me emrin e djalit tuaj. Është shumë e rëndësishme. Nëse ka dalë, duhet ta bësh të verifikim pikërisht në zonën tuaj, ndërkohë më lejo të jap dhe njëherë të dhëna tuaja sepse besoj që ndiqemi kudo edhe nga shqiptarët në Belgjik për ta verifikuar këtë informacion, ndoshta ka emigrant që mund ta njohin Ergesta Rapaj. Dashumiq është 31 vjeç, vendlindja Zhulaj Tepelen, ka humbur çdo kontakti me familjen në datën 23 janar të vitit 2016, ka dalë nga shtëpia dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, ndërkohë babait i ka mbritur përpara disa muajve, më saktë shtatorin e vitit kaluar, tetorin e vitit kaluar, një informacion se djali mund të ketë përfunduar në Belgjik. Nëse dikush e njeh Ergesta Rapaj, është i lutur, qoftë anonim, të lidhet me studion e emisionit pa gjurmë, vazhdimisht i jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Ndërkohë, ende mbaj këtu numrin që më dhe që të ra gjatë kohës që ishe në spital me prefik Spanje. Spanje, po. E ke verifikuar dhe më the që është kabine. Po, më tha që është gabin. Të than, po jo se ke bërë vetë në një verifikim. Jo, jo. E ke provuar, ke tentuar ta marrë si numër? Provuam qatë natën edhe dhe të imbyllu. Nuk funksiononte? Jo, jo. Dhe mund të ketë qënë numër kabine? Pyeta ta që venë e vinë në Spanje, ta është numër kabine. Dhe se verdotë. Po, sekretaria del, e provova edhe unë, në këto momente del sekretaria, por përderisa ke folur me persona që jetojnë në Spanjë dhe i njohin mirë, pikërisht në këto numra, ka thënë që ka qenë numër kabine. Mund të ke qenë në një ngatërres, në një personi, apo dikush që... Të folin emër, ti e filani. A, të folin emër, pra është një person që të njef. Po. Të pyeti. Ti e... Po, Astriti. Po, i tash. Kush e ti, pas e vitë në zemë me shkëputje, nuk gjush mirë, e mbyllë që ta merja unë. Unë s'kisha ofertë, dole dhe i bëja ofertën. Kaloj disa minuta që... E morën pasaj me telefonin asaj qupës që punon dhe të koni. E kuftoj dhe... Dhe i mbyllë. Unë uroj dhe shpresoj që këto dy informacione, më sakt, kjo telefonat që mbriti
shtatorin e vitit kaluar tek sa ishe në spital, por edhe tetor një muaj më pas, Spanja dhe Belgjika, urot jenë lajme të vërteta dhe të arjet të gjurëmët e djalit, sepse ka kaluar goxha vite dhe ende nuk e një informacion, nuk e ke dëgjuar zëri, nuk e di si është me shëndet, urot që ai tjetë martuar ashtu si shty të erdi, pa të ketë kryuar familjen. Ti gjuj zërin, të nëzje menat mund dhe unë, kupton? Ai qikoj sa Bethia, qikoj drejti Bethia. Nuk du asgjë, vetëm ta di që është gjallë. Dhe asgjë më shumë. Po asgjë më shumë. Ato prona që kam unë shtëpia ta tia, si jam merë do të njëri. Të vi kur të doj, bëj qa të doj, këpëton, bëllë të një zërë. Thot, jam mirë, se unë ta shi pështy muajt e vitet. Po jo, jeni mirë me shëndet? Po si jam mirë. Vojnë dhe luqemia. I një diagnostikuar vjetë më, kur? Kam që në 20. Viti 2020. Ajo është mundi që zdi e si jam anëson. Zdira me naku. Kaq, zë, asë gjem depër. Ti dhe zë. Se mendo kësho, kësho në fizike e gogja i fort. Mundi a kesh hedhur, kështu që mos se mendo. Se di, e di zoti lartë. Po më dimoj zoti në dy drejtimet. Dhe është njëri o më... Vërdet dhe e fatë lumë. Të ke fat madh. Si që rishtë arrojnë me zemër shërim të shpejt, t'ja hedhësh kësaj së mundje, ka të vështirë dhe uroj që t'ja dëgjosh zërin djalit, dhe uroj dhe lutem që Ergesti të njoftohet nëse shëndosh e mirë, ta ndjeki këtë program dhe të dëgjoj. Vej në shok apo i njohur i thikë, për të s'ka si problem. T'jap një informacion, më thonë kaq. Një shën njete që... Po kaq, zdua më shumë. Ndërko fotot që ne disponojmë, kjo foto ka qeni vogël këtu, besoj. Këtu është pavajt e burgu. Pra, i bje para vit... Kurse aty ku ka dalë me mjekër, po? Është karta që ka dalë të burgu për të votuar. Për të votuar, e qartë. Ka dalë në 2015 në ty. 2015, kjo foto është e viti 2015, ndërsa ajo i bje 2013, a pas të në burg. Në gjepte kam, së është problemi. E kene gjepte. Kam gjepte, e verifikojnë foton e pare të vitun, po është më beti, kjo është që ka dalë të burg. Jo, po të kuptuar, sepse nga kjo foto, te ka jo foto, ka një ndryshim shumë të madhë. Shko, kjo është... Nëse mund e regjat mi vendosi të dyja fotot. E para është e 11. E viti 2011. Po. Ka qenë një rifare aty. Kurse e dyta është e 2015. 2015, se i skadon 2025. E qartë, nuk ka skaduar akoma? Jo, s'ka skaduar. Po, ndërko, nga kjo foto, të ka e foto tjetër, ka një ndryshim shumë të matë. Ka ndryshim, se këtu ka dardhe me mjekër. E qartë, prandaj po them që... Atje dhe më ndel dhe i qethu dhe... Po, prandaj po them që këto foto që po paraqesim, prandaj disha ti sqaroje me detaj, ka qenë izoluar në burg në këto momente që ka realizuar këto foto, sepse ka një ndryshim. Dhe nëse njerëzit na janë duke na ndjekur, duan të na ndihmojnë me informacione nga këto foto, ndoshta ne nuk mund t'i ndihmojmë dot, por të dhënat janë kryesore. Që quhet Ergest Rapa i Dashumit, që është 31 për 32 vjeç, vendlindja është Zhulaj Tepelen, është larguar nga banesa janarin e vitit 2016 dhe prej datës 23 janar vitit 2016, ende familjarët nuk kanë asë informacion, dyshojë se mund këtë dalë jashtë teritorit Shqipërisë, ku shenje është i lutur, qovë dhe anonim, të lidhet në studion e emisionit Pajgjurëm, vazhdimisht, unë japë kontakte tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund në shkruani dhe në faqen ton të Facebookut Pajgjurëm, por edhe në faqen time personalit e Instagramit, aty ku stafi do t'ju kthej me njerë përgjigjme. Kemi të gjitha format e komunikimit, ju lutem në ndimoni nëse vërtet personat që prezentojmë nga kjo studio ju i njini. Zoti Astrit, po shkojmë drejt fundit dhe sa herë çdo personazh që e kam përballë në fund dua t'i marr një mesazh. Një mesazh që për heri drejtohet personit që ka të humbur. Shiko, unë do i lutesha çdo njeriu që e njeh, t'i jap një informacion. Të thotë që është, pa nuk ka rëndësi se ku është. Po që unë të di dhe me që a i egziston. Të të zhjetë meraku, më kujton. Nuk duha më shumë. Meraku, babaj, a zhjë më shumë. Po të zhjetë meraku që a i jeton, edhe të shikoj drejthime tia. Nuk kam. A ti besoj. Ta uroj me zemër të ndodhi kjo gjë. Qa dhe, qa ti them hajde shpi,
unë se di, esha pasajt. Këtë duha që, a i thjet, qikoj halë e tia, punë e tia, edhe unë, jam i kënaqë dhe mund. Ta uroj me zemër, që a i thjet që ndoshe mirë, të reagoj, të adigjor zërin, dhe të uroj shërin sa më të shpejt. Falemderit dhe ju falemderit. Dhe të falenderoj, që të pata me zitën e sotme në studio. Falemderit shumë. Mirë dashumish, ka ardhur momenti të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë me një tjetër histori që vjen nga qyteti Pogradecit. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashurmish dhe në këtë pjesë të dytë do të flasim për historinë e një 40 vjeçari i cili ka udhëtuar nga qyteti Pogradecit për të qenë në studion e emisionit Pa Gjurmë me shumë vështirësi. Dhe bëhet fjalë pikërisht për Blertan Biban, i cili është diagnostikuar me një sëmundje pikërisht në pjesën e muskujve dhe ka të vështirë të eci, të lëvizi, por ka bërë një sakrificë, ka bërë gjithçka për të qenë prezent këtë mesditë për treguar historinë e tij dhe padyshim për të kërkuar ndihmë, një histori e dhimbshme ajo e 40 vjeçarit dhe menjëherë dua ta përshëndes. Blertan, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Dhe realisht nuk dua të mbaj gjatë këtë mesditë sepse kur të shikoj natë karike që mezi qëndron, edhe unë nuk ndihem mirë të zhvilloj intervista të tilla kur të kam përballë dhe e ke të vështirë të ulesh natë karike. Po, asun të ulem, asun ngrihem. Unë uroj që ditën e sot me ky emision të të shërbej dhe pa dyshim ti do bësh apel për ndihmë, uroj që dikush, qoftë nga bluzat e bardha, kushdo që mund të ndjekë klinika private, të marrin përsipër një operacion që është e domosdoshme për jetën tuaj. Por fillimisht le të ndjekim një material që kolegu preartërista ka bërë enkas për ju dhe do rikthehemi në studio për të dëgjuar rrëfimin e këtij 40 vjeçari. Ishte fëmijë kur trupi ju përshkuaj gjithi me dhimbje, dhimbje që do i zgjasnin në shumë gjatë dhe do t'i shkatronin në gjithë jetën. Jam prej vitesh i sëmurë, jam me hekura në këmbë. Në një moshë që nuk kupton të asgjë se çfarë ndodhte me gjymtyrët, vetë se kujton se ankoi çdo moment tek nëna e tij, dhimbjet e pengonin të shkonte në shkollë, të luante me fëmijët deri sa erdhi momenti që nuk po lëviste dot për të kryer edhe nevojat e ti personale. Dhimbjet filluan të më shtoheshin. Unë nuk e dija se çfarë sëmundje kisha. Vetëm qaja. Po rritesha, fillova të ndjesha pengesën e ecje. Në moshën 18 vjeçare, mjekët më dhanin një shpresë. Ishte 18 vjeç kur mjekët vendosën të kryenin operacionin e parë. Gjithçka shkoi mirë, por bluzat e bardha i konfirmuan se pas 6 muajve duhet të bënte një ndërhyrje të dytë në kockat e këmbës dhe vendosja e mekanizmave prej hekuri do e mbani në këmbë dhe do ja bëni në më të lehtë ecjen. Kështu ndodhi. Pas vendosjes së hekurave në këmbë, duhet të bëja fizioterapi. Duhet që shumë seanca, po familja nuk e përballon dhe dot. Kështu përmirësimi im në gjymtyrën nuk erdhi kurrë, dhe unë nga dalsova ecjen. Deri sa nuk hedhja dot as një hapë. Kanë kaluar plot 22 vite dhe mekanizma duhen hequr, pasi kanë sjellë më shumë probleme për shëndetin e tij. Sëmundja po përparon dhe prindrit me zdhimbjes që përjetojnë çdo ditë me të birin, nuk munden dot ta ndihmojnë. Nda erda në program, se dua të jetoj si gjithë të tjerët. Jam vetëm 40 vjeç. Dhe s'kam gjë më kryesore, shëndetin. Dikush të më ndihmoje, sepse dhimbjet nuk më lënë as të fle. Sot Blertan Biba është 40 vjeç dhe nëna e tij në moshë, zonja Manu Shaqe, kujdeset e vetme për shëndetin e tij, ku të ardhura kanë vetëm kempin e djalit prej 10.000 lekësh të reja. Nuk kam gjën më kryesore, shëndetin, ishte një nga frazat gjatë kohës që kishte marrë një intervistë gazetari Fra Ardhi, pikërisht të 40 vjeçar. I dashur Blertan, po. Jeta juaj është e vështirë. Shumë. Sëmundja përparon dhe ta bën më të vështirë lëvizjen. Po. Tani unë jam sëmurur që në moshën 10 vjeçare.
Po. Ke qenë fëmi? Kam qenë fëmi, nuk mbaj mend. Do me thonë nuk mbaj mend. Losi me fëmijet, po... Por ndjeve dhimbjet e para, që kuptove që diçka të pengon të të shqetësonte? Në moshën 10 vjeçare, më dhimbje kyçet e këmbëve. Poshtë, më filluan dhimbjet, pastaj më kupat e gjurit, edhe më blokojnë në mes të kyçet. Kam bërë... Pra, në moshën 10 vjeçare, ti ndjeve për herë të parë dhimbje në gjymtyrët e tu, dhe besoj që këtë gjë ja ke shprehur në nënës tënde. Po, patjetër. Mjekët që në moshën 10 vjeçare të kanë diagnostikuar, kanë arritur ta zbulojnë nga se vuaje, apo... Tani unë, me aq sa... Kujton, sigurisht. Kujtoj, kam vajtur në Pogradec, jam shtruar, kam denjur... Që kur e qënë fëmi? Që kur kam qënë fëmi, kam denjur me muat tëra, nuk kam bërë gjilpëra, vetëm me hapje. Me kortizon. Me kortizon. Edhe që atëre më shtruan një muaj më mbanjen, 10 dit, 15 dit. Kam ardhur në Tiran, për i njëti. Pra ti nga fëmëria jote kujton që spitalit ishte bërë si një shtëpi e dytë? Po, shkoja hajde, do me thonë. Sa herë shkoja, mirja ilaçe, këmbët më ënqin. Kishe dhimbje, probleme. Nuk lëvizje dot. Ke gjithë të vështirësoj dhe vatje në shkollë? Po, pa tjetër. Nuk shkoja, shkoja me Vanesë dhe në shkollë. Nuk arrije të të kapje. Se kishe dhimbje, dhe ata e dinjën, do me thënë, arsyen time, dhe nuk vinjë dhe mungesa, dhe e kalonjën, do me thënë. E qartë, të duheshin minuta më shumë se shokot e tu për të mbritur në shkollë për shkak të problemeve që kishe. Një fëmijëri që e kujton dhe... Me vojti, me... Qërë të bëjmë? Qërë në moshën 18 vjetë. 18 vjetë më thanë që kam bërë vizita në Tiranë, kam bërë vizita në Korçë, kam vajtër më Durrës, bëra vizit në Durrës. Ajë më thanë do të bëhesh operim. Do kryej një operacion. Pra në moshën 18 vjeçare ti bëri dhe ndryrjen e parë. Po. Operacion dhe konkretisht në cilën, në të dyja këmbët? Në këmbën e majtë. Në këmbën e majtë, po? Kam bërë këtu operacionin. Në pjesën lartë të këmbës, në pjesa e legenit. Pjesa e legenit. Po? Bëra operimin e parë. Në qofë se ndihesh mirë, tha. Që ta kuptojmë qartë, në këto operacion ti vendosë një mekanizëm. Pa tjetër. Hekuri? Kam hekur. U është një pjesë kocke apo ndihmuan pjesën kockore që të mbante në këmbë? Nuk e di. Nuk e di për këtë gjë, do me thonë, ka vonë, që ka vonë he, kur i kam dhe sot. Ke një mekanizëm që të kanë vendosur, në moshën 18 vjeçare. Po, pas ta e tha, do rrish 5-6 muaj se nuk e bëjmë ndryhyrje, do me thonë, të dyja sot. Do rrish 5-6 muaj, ose një vit edhe të vishë bërë dhe tjitrë. Unë atë vit e kështë kamën e majtë që bëra, e kështë më të lirë. Pra nga kjo operacion, u lirove, kuptove ndryshim? U lirova, nuk ishe dhimbje. Nuk ishe më dhimbje. Nuk ishe më dhimbje. Vendosja e mekanizmit të lehtësoj dhimbjet. Por ecjen e përmisoj? E përmisoj më këtë këmbë. Nga këmba tjetër jo? Nga këmba tjetër jo, e kështë më të ashu dhe më kështë dhimbje. Kishe dhimbje. Edhe më thanë, të vishë të bësh edhe këmën e dytë. Pas 6 muajve, nga operacioni parë. Vajta bëra dhe të dytën atje. Edhe kam dhe një javë në spital, më nxuar nga spitali, më thanë duhet të shkosh më shpit, të përmirësohesh edhe bësh fizioterapi. Kurse unë nuk kështë mundë se bënja fizioterapi, se kështë dhimbje. Operacioni dytë doli me sukses? Me sukses, dhe i parë. Të vendosin mekanizëm dhe tek i dyti? Po. Pra në të dyja këmbët, në pjesën e legenit dhe derit e kofsha, juve keni vendosur mekanizëm, po? Po, kam më të dyja. Në të dyja këmbët, po? Edhe më thanë duhet bësh fizioterapi tani. E qartë, se të ndoli mirë, do me thënë, operacioni, tani nuk e duhet bësh, dhe kur kam dalë nga operacioni, kam dalë i drejtë. Do me thënë, ishe normal. Pastaj vitet kalonjin, unë stërvitje nuk bëra se kisha dhimbje, edhe u blokova, do me thënë. Pra, ti në momentin që bëre operacionin e dytë, e pe vete që ishe i drejtë dhe ecje normal? Normal. Për 2 muaj, 3 muaj, pastaj, filloj pak nga pak, do me thënë, edhe filloj
dhimbja. Dhimbja dhe, do me thonë, unë kurrë në ato kyqet. Nuk më linjin anestezias. U blokuan, le themi, dhe të jepi penges. Po. Por mjekët, çfarë të thanë? Mjekët kanë vajtur, kanë bërë vizita, duhet bësh fizioterapi, tha, duhet bësh më shumë për këtë që ke lanë, deri tani. Pra, fizioterapit ishin ato që do të ndimonin? Do të ndimonin që të liroshin kyqet, do me thonë, që unë i kështë lanë pa... Pa i kryer të gjitha ato seanca, po. Për shkak se familia nuk ishte mundësi në atë kohë ekonomike. Familia s'kishte mundësi dhe unë po ishe, do me thonë, ismur, nuk shkoje dot, që të shkoje në Pogradec, të bëje fizioterapi. Dhe të rikthehesh prapë. Se kemi larg, do me thonë, fshatin nga... Nga qyteti, e kuptoj. Nuk ishim mundësi dhe ekonomike, po dhe mundësi kështu që të shkoje të vije, nuk shkoje dot. Nga mosha 18 vjeç pas këtyre dy operacioneve, goxha të rënda, le të themi, që bëre në qytetin e Durrësit. Ato 3 muajt e parë nuk kishe probleme dhe filluan gradualisht të riktheshin problemet e vjetra. Po. Deri në çfarë moshe ku e kishe të pamundur që të ecje pandimën e një shkopi, e një sendi tjetër, e një familjari? Tani unë po them gjem 3 muaj isha mirë. Ecje vetë. Ecje vetë. Me atë operim që më bëri. Pastaj filluan sëmundja të agravohet pak e nga pak, do me thonë dhe u blokuan. Vajta bëra vizit në Durrës, a i më tha, do të bësh fizioterapi për këtë që... E kuptoj, por, sa vjeç ishe momenti që u blokove, nuk e cje do të më, pra atë operacionet... 20 vjet. 20 vjeç. 18, 19 jam bërë operacioni 2 të qartë. 20 vjet jam blokuar. Kam 20 vjet tani që... Pra, sot e 20. Ga mosha 20 vjeç deri sot që e 20 vjeç, pjesë më të madhe ditës e kalon izoluar. Në shtëpi, ku të vete? S'kam ku të vete. Ata janë pleq, mami me babin. Janë në mosh. Ku të vete? Është nëna ajo që të ndihmon dhe të shërben. Po nëna, pa tjetër. Dhe ata e pata se vajta bëra vizitën e futa në shoqërusi im. Do me thënë e futa në kem. Po, e qartë, ti trajtojsh me kem dhe në nashu. Në kem edhe futa shoqërus. E qartë, po. Ka dhe 20 vitë po bon, që ka qenë shoqërus. Do me thënë që në shërbente, tani e kanë hequr dhe nga shoqërus. Që do me thënë, ajo më shërben, ajo... Ajo i bënd gjitha. Ajo i bënd gjitha. Por nuk e merë pagesën. E fare, tani nuk e merë pagesën, thotë nuk të takon. Kjo është e përgjigje që morët. Po, erdha në Tiranë, bëra vizitën në ty të doktoresha, a e tha nuk të takon, tha se do me thënë lartë je normal, tha për poshë. Me këtë diagnozë që ke këtu, tha, unë s'kam se si të tavo. Unë kam 20 vitë tash, edhe që ti që sot, e nuk më dha. Unë i ka shumë keqë. Për gjithë këtë që ty të pas ka ndodhur dhe edhe pse nëna në moshë është ajo që kujdeset për ty, që ndrogan gjithë dhe ndarkë dhe të ndimon për zhdo lloj shërbimi që ti ke nevojë në shtëpi, sepse ne e pam dhe nga materiali, ti mënyrën si ecën, pandimën e atyre dy shkopimeve, i përkullur, e ketë pa mundur mos kesh dikë pranë të ndimoj. Po pa tjetër, asë të ullëm, asë më ngrijem. Ajo është... E ke shumë që kur të ngrihesh, duhet një person, që të ngrihet nga karrikja dhe gjatë kohës së reklamave që po bëshim gati dhe stafi po kujdese për ju, për të vendosur mikrofonin, unë të pash vetë dhe së themi se si me sa mundim ke arritur deri nga dera ku hyre në studio dhe deri për të ulur tek ajo karrike. Por uroj që të gjohemi nga institucionet. Ndërko ajo që është akoma më e rëndësishme, për ty, i dashur Blertan, është pikërisht mekanizmat që ti ke vendosur në trup për para 20 viteve. Por edhe ato kanë një afat të caktuar sa ko mbahe në trup. Po pa tjetër, unë nuk e di, se nuk kam bërë vizitë tani që të më thonë. Po mua tani sa vjen dhe kam dhimbje. Mekanizmat e hekurit të sillin probleme, të japin dhimbje. Më japin dhimbje akoma më shumë. Nga informacionet e pakta që unë kam, di që ato nuk mbahen më shumë se 10-15 vite. Ato po bëjnë 20 vite. 20 vite. Po. Nuk e mundur të shkosh te një doktor dhe të pyesësh që ka ardhur momenti të ndrosh të mekanizmat, ndoshta mund të vësh mekanizmat të tjerë pas 20 viteve
isha para mekanizmat janë akoma më modern, le të themi, dhe ndoshta mund të ndodhi ajo mrekullia që ti ta shikosh veten sërish të drejtë në këmbë, siç ndodhi vetëm për pak kohë, 3 muaj kur ishe 20 vjeç. Çfarë të kanë thënë mjekët? Patjetër, isha para 2 vjetësh tek një doktor po? Privat. Bëra një vizit. Ai tha duhet bësh me patjetër operim. Që ti heqësh? Që ti heqësh ekurat që ke në këmbë. Por duhet bësh fizioterapi. Një muaj ti bëjmë neve. Do bësh një muaj fizioterapi këtu te neve. Po që të bëj fizioterapi një seancë që të mbaj një ditë, dua 30 euro. 30 euro një seancë. Një seancë. Që të bëj. Do bëj 20 të tilla. 30. Do të thonë një muaj të rrish këtu. Të bësh 30 seanca. 30 seanca, një muaj dhe një seancë kushton 30 euro. 30 euro. Se t'janë kurur tendina, nuk e di se si thonë, muskujt e këmbë. Për para se të ndryhet operacioni. Po. Pra, si pas mjekve, ti duhet të bësh fizioterapi për një muaj resht, po. Dhe pastaj të bësh të ndryrjen për të hequr mekanizmat, po. Dhe pastaj janë mjekat ata që do vendosin për të parë situatën nëse do vësh mekanizma të rinj, që besoj duhet vendosur të rinj. Po, nuk e di, ajo ashtu tha. I këti e ke idejnë se sa kushtojnë mekanizmat? Po, tha që kushton shumë shtremë, tha. 3 ditë. Vete, a je këtu në Tiran? Jo, i thash, nuk jam Tiran. Jam po Gradec, jam shumë larg. Një fshat po Gradecit. Tha ti duhet të rrish këtu në Tiran. Të bësh për një muaj fizioterapi. Duhet gjesh vend që të rrishe të gjitha këto. Pastaj, do të futim sallë të operimit. Pra, i bia përsisht 900 euro, 1000 euro të të duen për fizioterapit e një muaj, dhe më pas të bëhet ndryrja, eqës mekanizmave, po. Në bazë të informacioneve që edhe unë përpara se të ftoja në studio dhe të flisnim bashkë, pa dyshim pyeta disa mjek, një mekanizm shkon diku te 3500-4000 euro, të të duen 2, që thot janë 8000 euro, 2 mekanizmat për të vendosur në... Mua më kanë thënë në 30-35000 euro. Nuk do shta, unë nuk e di. As mua më kanë thonë të kushton shumë shtrejt. Kam marrë informacion nga një mjek për të pyetur sa kushton një mekanizëm për të vendosur, por që ty, juve ju ka thënë mjeku që kushton 30.000 euro 30, për të marrë përsi për operacionin e, po. E të dyja këmbëve për t'i vendosur. Po, edhe bëheshta, pra në shkot të spitali Nën Tereza ose të spitali Ushtarak, që të bëhesh operim. Edhe kur vajta që më hoqit... Së operacionin është falas në spital. Ty të duhet vetëm parat për të blerë mekanizma, gjë të cilën që spitali nuk e ofron. Nuk e di. Të këtyre mekanizmave. Nuk i di këto rregulla këto gjëra. Edhe kështu më tha, prandaj tha ti nuk i ke as lek sa të them unë. Sa ishte spital privat që pyete? Spital privat. Nga Maqedonia, nga Hori. Nga Hori. Po. Pra ti shkove në një spital jashtë territorit të Shqipërisë, Maqedoninë e Veriut dhe aty mësoves se po. Si ishin çmimet. Po. Pra ti të duhet diku te 35000 euro për të bërë të gjithë këtë. E bëjnë, tha, dhe në Tiranë e bëjnë këtë operacion. Pa tjetër, që bëhet dhe në Tiranë. E bëjnë dhe në Tiranë, tha, se kanë arru doktorë që nga jashtë. Jo, edhe doktorë shqiptar, dhe brënda shqiptar, spitalit Ushtarak. Dhe shqiptarë, po ka dhe që nga jashtë, doktorë, tha, që miren me njerit me tjetër. Unë nuk e di se sa mund të shkoj kjo operacion në një klinik, le themi një spital privat, sa mund të jetë çmimet. Por në shtet operacionet janë falas dhe unë kam informacionin e sakt që aty mekanizmat nuk t'i ofrojnë, duhet i blesh vetë. Dhe ne po prezantojmë sot në studion e emisionit Pa Gjurmë shumë mjek të bluzave të bardha, të cilët punojnë në atë spital, në spitalin Ushtarak, janë miq të studios e emisionit Pa Gjurmë, pasi ne kemi trajtuar shumë histori që më pas janë bërë pacientët e tyre. Ne pa dyshim ata do na ndjekin, ne do t'i njoftojmë, ne do marrim informacionin e plot për të mësuar se sa shkon kjo kosto dhe për të bërë thirrje nga studio e emisionit Pa Gjurmë me shpresën për ta mbledhur atë shumë parash që ti ta nisësh me fizioterapit fillimisht dhe më pas të kryet ndryrja, të hiqen mekanizmat e vjetër dhe të vendosen mekanizmat e rinj që të hecësh. Po, shumë faleminderit. Po kështu më kanë thënë, tani nuk di gjë. Unë u bëj thirrje, ndaj kam ardhur. Ju bëj thirrje të më ndihmojnë. Sa do pak më ndihmojnë, kushdo qoftë që të ndihmojnë që dhe unë të eci si gjithë shokët, do me thonë të ngrihem dhe unë një ditë në kam. Se një ditë e jote ashtë e vështirë atje në fshatë? Shumë e vështirë, do me thonë do të marrë një njeri për kravë se zbënë. Se që të ecish me to, jo shqasin, do zërohesh, kështu që
duhet një që të më ndihmoj. Dhe të besoj për vështirësinë që has çdo ditë, që në mëngjes që hap sytë dhe deri në mbrëmje që shtrihesh për të fletur, i kuptoj vështirësitë që has me pjesën e të ecurës, që është një problem te i madh te ju dhe mua më vjen keq, por unë ta uroj me zemër që transmetimi sotëm të vlej për ty, të ketë njerëz të të ndihmojnë për të mbledhur atë shumë parash, ndoshta për ta nisur fillimisht me seancat e fizioterapisë janë shumë të rëndësishme përpara operacionit, e cila një seancë ta themi ta ripërsërisim kushton vetëm 30 euro të vjetra. Para 2 vjetësh më kanë thënë, tani nuk di. Por gjithsesi seancat kaq janë edhe në Tiranë dhe në Tiranë. Ishte nga Ori, nga Maqedonia, kështu që nuk ishte 25 deri në 30 euro kushtojnë edhe në Tiranë seancat e fizioterapisë. Nëse nuk e di, po ta them unë mësoje, sepse nga eksperjenca e punës jam e detyruar t'i mësoj disa gjëra edhe se ndoshta nuk mund të më hyjnë në jetë. Një seancë fizioterapie kushton 25 deri në 30 euro pikërisht në Tiranë dhe nga informacionet që kam nga mjeku është se mekanizmat, unë nuk e di se çfarë mekanizmash duhet parë mjeku, mekanizmat e vjetër për të dhënë çmimin, por pak a shumë problemi tuaj unë mundova të seroj aty doktori te spitali ushtarak dhe më tha që këto mekanizma nuk i ofron spitali, por kushtojnë dhe gjenden në Tiranë ku një mekanizëm kushton diku 3500-4000 euro. Ty të duhen dy mekanizma që vetë diku te 8000 euro. Këto janë informacionet që ne kemi marr, por ne do të vazhdojmë dhe në ditën e vijim me shpresën për të mbledhur ajo shumë parash dhe ti t'ia dalësh dhe të ecësh si më parë. Shumë faleminderit. Falenderoj që të pata në studio, falenderoj edhe kushurin tënd i cili ndodhet pas kamrave, i cili po na dëgjon në këtë moment dhe të ka sjellë deri në studio dhe do nisesh sërish tani drejt fshatit pikërisht në Pogradec ku jeton. Falenderoj. Faleminderit për jush. Mirë dashur miq, me historinë e dhimbshme të Blertan Bibës, ti 40 vjeçari, kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme me shpresën që do ndihmohet dhe ti realizohet ajo ëndër për të ngritur në këmbë, për të ecur si gjithë të tjerët. Bashkë takojmë nesër live ora 16 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.